Presidenti Rus Vladimir Putin dhe ai i Ukrainas Petro Poroshenko biseduan në telefon për fatin e të burgosurve, duke ngritur mundësinë e shkëmbimit të tyre. Biseda është zhvilluar pasi Ukraina ka dënuar me burg dy ushtar rus, që i ka shpallur fajtor për disa krime, përfshirë terrorizmin. Yevgeni Yerofoyev dhe Aleksandr Aleksandrov janë akuzuar për përfshirje në konfliktin në lindjet Ukrainës së bashku me rebelët pro-rus. Në anën tjetër, një gjykatë në Rusi ka dënuar muajin e shkuar me 22 vjet burg pilotën ukrainase Nadia Savchenko. Ajo është kapur nga separatistët lindor në vitin 2015 dhe është akuzuar për pjesëmarrjen në vrasjen e dy gazetarëve rus. Marrëdhëniet mes Rusisë dhe Ukrainës janë përkeqësuar pas aneksimit që i ka bërë Moskva gatishullit Ukrainas të Krimes në vitin 2014 dhe mbështetjes së vazhdueshme për separatistët pro-rus në lindjet Ukrainës. Biseda mes dy presidentëve është zhvilluar të hënën e mbrëmjes sipas Kremlinit.